ta flisje me Eglin këtë gjë, nuk kishe pse shkoje e flisje me djalin që unë pëlqeja. Më i keqi në botë që është treguar. Po me atë po e bëje. Më le ta përfundoj të Dhe gjithë nuk t'ua logjikën, dhashë se s'po më lë kënaqësinë të logjikën. tregohesha Ti shko, posesive. se nuk po Si arrin. një qytetar u thashë Egli, më falni shumë që erdha ndërhyra s'po në këtë arrin, diskutim, s'po arrin. vazhdojeni dhe bëjeni deri në fund dhe O shkova, Egli, u shtriva në s'po arrin shtratin te tim çelësi. ku më erdhët njëri pas tjetrit të më kërkonit llogari S'po për arrin. çfarë, Çfarë se u llogarie? largova dhe ju lashë të përfundoni Çfarë bisedën llogarie? tuaj. S'po më le ta Llogari më përfundoj. keni Po kërkuar rrim të në një dy. vend shumë gjatë. O Po rrim në një vend zoti shumë gjatë. madh, o Moj, zoti të madh. lutem. Po Të se lutem. çmena këtu brenda nuk çmenem Po jo, kurrë po në jo, jetën jo, time. ta tregoj Me që nuk hipokrizinë që çmenesh. bëhet Jo, këtu. jo, Egli, prit se s'po Me shkojmë. Nuk po hipokrizinë shkojmë te që bëhet çelësi. këtu. Nuk po shkojmë te çelësi i zgjidhjes së gjës. Një sekondë e dashur, një sekondë. Jo, pra se ti prapë po Prit më pra. akuzon, po më thua mua, ti u çove këtu, më bëre mua. Ça të skenën- akuzova, Ndërkohë që moj? unë thjesht jam çu Moj. nga pedana, kam zbrit poshtë, kam ik në dhomë O gjumit. Egli. Kjo ishte çfarë bëri Egli. O Egli, le me çka ke Ti bërë po ti. dua ti Unë po mua them, më pe me unë këtë po sy, them, moj ti. kërcit e Ti takën, duhet mendon çfarë decibeli mendon ti. zhurmës të takës Duhet tënde. O Pse Egli, merresh me këto o Egli, rrethana ke moj? parë ti nervat e tua Pse si i merresh ke? me këto O rrethana Egli, ke moj? parë nervat si i Moj ç'punë ke ti me nervat e mia, po unë Po se s'kam mi bërë bëre që ty. mua, moj. Kur moj? Atë ditë, Po s'të kam moj. fol asnjë fjalë, moj zonjë, Po pse po pikërisht, moj. manipulon? Pse po manipuloj, Pse më po po them manipulon? vërtetën, moj po Nuk them të kam vërtetën. folur asnjë Moj Egli, fjalë, moj. Egli. Po i ke Moj xhiruara, seriozisht e moj. ke, po e di moj që janë xhiruar Po se unë këtu kam faleminderit qenë. atëherë, atëherë si Çfarë? të ngul në një gjë Moj që po Egli, gënjen. Nuk gënjej, moj them Po po gënjen, vërtetën. moj Rozan. Po se s'po më lë, moj ta përfundoj. Wow. S'po gjej çelësin kësaj gjës, moj. Rregullo mikrofonin. Nuk po i gjej çelësin kësaj Po gjës, se sa moj. të jetë me.